Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! derit! Mjaltë me vaj u dhiri herët në mëngjes, trajtimi një avori shëndetit të fort. Mjaltë dhe vaj u janë shumë të rëndësishme, jo vetëm për shëndetin e njeriu. ju. Vlera shëndetsore të tyre janë të mrekulueshme, kombinimi vaj të ullirit me mjalt dhe konsumi tyre i vazhdujshëm, dëfishon vlera dhe ndikimet pozitive në shëndetin e organizmit. Të dyja mund të konsumohë në sasit të vogla ditore, nga një luk qajo ose gjedhe, si pas dëshirës dhe përfitimet janë të dyfishta. Dëndësia dhe përmbajtja e vaj të ullirit me mjalt e bën atë të vështirë në formën në një maset të një tranqme. Me gjitha të, me mënyrën e duhur mund të arini edhe një lëngu uniform. Zjeni një got me ujë në një tenxhere të vogël. E hidhni në një lugë gjethe me mjalt në një enë të vogël metalike ose xhezve dhe vendosni mbi ujë të nxehtë. Shtoni një lugë gjethe me vaj udhiri. Nxehtësia do të ndihmojë në përzierjen uniforme të të dyja produkteve, ndërkohë ngrohja e ngadalë nuk do të ju mbasë vlerat. Konsumoni një lugë çaj nga kjo përzierje çdo ditë për një javë, mundësisht në mëngjes dhe përsëritni nëse ju nevojitet vlerat shëndetsore të vajt, ullirit dhe mjalt janë të mira edhe për shëndetin e zemrës. Mjaltje dhe vaj ullirit luftojnë inflamacioni dhe rjedhimisht shërbejnë në si një mbroj për të gjithë sistemin kardiovaskular. Si pas të dhëna dhe vaj ullirit përmban, yndyra mona të që ndihmojnë në ulljen e kolesterolit të keqë. Së bashku me vajin dhe mjaltin ofrohet edhe një veti antioksiduese që ule dhe rezikun për degradimin e problemeve në zemër. Mjalti ndihmon në mbajtje në kontrol të niveleve të sheqeri në gjak, ndërsa acidet yndyrore të vaj i ullirit ndihmojnë organizmin tjetë edhe një mënyre mirë për të parandaluar shfaqin e problemeve të rritjeve të sheqeri në gjak. Yndyra e vaj të ullirit ka në rol mirë bërësh edhe të ndjeshmëris në insulinës dhe gjithashtu ndihmojnë në parandalimin e reziku të diabetit të tipi 2. Yndyra dhe vaj u dhirit ndihmo në mbajtë në në kontrol të insulinës të qliruar në organizëm si pas të baj health. Kjo hormon kontrolon që në gjak dhe shpeshen zitoreksin dhe netpsin e tepër. Këto yndyra kanë efekte efekten dhe rridhimisht pas konsumit të vaj të u dhirit me mjalt, nuk do të keni nevoj për të tepruar me ushqimin. Mjalti është gjithashtu ideal për të rënë pesh për shkak të antioksidantëve dhe shiesë ëmbël që nuk rrit nivelin e sheqerit e të tjerat. Konsumi i mjaltit me vaj ulliri në mëngjes do të rris nivelin e energjis pa nevojën e stimuluesve të tjerë. Si pas të dhënë vajve të ekspertve, mjalti është një burim natural i sheqernave, vitaminave dhe mineraleve dhe proteinës. A i për thithë dhe është ideal në fillim të mbarë të ditës. Nga nga tjetër është që e se që ofronë vaj ullirit, ruajnë e kulibrat e hormoneve dhe gjallorojnë organizmin tuat por përse është e rëndësishme të konsumoni vajën e ullirit në mëngjes. Edhe pse vaj e ullirit zë një vënd të rëndësishëm në kuzhin, në fakt, pirja e ti do të lejoj të mërë përfitime maksimale. Njëhet për efektet pozitive në zemër, por edhe mrekullit që bënë në trup, shkoj në përtej kësaj. Si pas bright side, duhet të konsumoni shdo mëngjes një lukgjede me vaj u për këto arsyhet të veçanta. Ajo ofron një lëkurë më të shëndritshme. Vaj u dhirit është një përbërës të elbësor në shumë produkte kozmetike, redukton skuqen dhe hentjen dhe mund të nga dalësoj shfaqen e rrullave. Vaj u dhirit ka veti të fuqishme antibakteriale dhe shërben si një dizivektues natural. A i ndihmon edhe në humbjen e peshës. Shumë studime ka në treguar se një ndjekje djedes me zdetare, e cila është e pasur me vaj u liri ka një efekt pozitiv në peshën e trupit më shumë se 180 njërës morën pjesë në një studim tre vjeqar që provoj se konsumi vaj të ullirit ndihmon edhe në humbjen e peshës. A është i mirë për trurin. Konsumi regull të vaj të ullirit e grumbullin e plakave brenda qelizave të trurit. Kto plaka mund të shkaktojnë në sëmundje të alzajmerit, sëmundje që më janë të zakonshme dhe në problemet mendore në botë. Njërzit që pinë regullisht vaj u lirit, ka në një memorje më të mirë sa ata që ka në probleme me dietën me pak këndyrë. Përmirëson gjithashtu edhe shëndetin e kockave. Vaj u lirin dihmon njerëzit që vuajnë nga artriti reumatoin. Kjo funksionon më mirë kur kombinohen me vajnë e peshkut një borimi pasur me acidej në omega 3. Përbërje që gjemë vaj në vajnë e ullirit ekstra të virgjër, përmirsojnë dhimbje në kyqeve dhe ngurtësimeve të mëngjesit të shkaktuara nga artriti zvogëlon inflamacioni. Pasurimi djetësuaj me vajulliri dhe ushqime të tjera me acide yndyrore omega 3 zvogëlon inflamacioni në trup. Nga ana tjetër, mund të ndihmoj në parandalimin ose shërimin e gjëndjeve të ndryshme të lëkurës të shkaktuara nga inflamacioni. Përmirson shëndetin e zorve. Disa lojët të bakterive që jetoj në stomak mund të shkaktoj në ulqërë. Vaj u dhirit është të provuar se lufton bakterie dëmtuese, disa prej të cilave janë rezistente ndaj antibiotikve. Vetëm 30 gram vaj u dhirit ekstra të virgjër në dit, mund të shkatrojnë në bakteriet e dëmshme në më pak se 14 dit, si pas ekspertve. Kontrolon gjithashtu edhe shqeqeri në gjatë. Vaj u dhirit ekstra i virgjër mund tjetë një sekret qull edhe nivelin e glukozës në gjatë. A mbron trupin nga diabeti tipi 2, dhe zvoglon rezikun e ti me të paktën 20%. Problemet me stomakun, fryrjet dhe dhimjet e barkut janë në simptomat që ndikojnë në një jetën e përdiqme. Këto probleme shfaqen kryesisht kur vuan nga sëmundje në lidhje me sistemin tretës ose hani më shumë ushqimet të thata që përmbajnë shumë sheqer. Një regjim ushqimori varfër në uj dhe fibra do shkaktoj vështirësi në funksionin normal të sistemi tretës. Një ndërzidjet më të shpejta dhe më të shëndechme me të cilën mund të kuroni këtë problem është të receta me vaj u liri. Vaj u liri ndihmonë në tretje dhe në funksionet të tyre kryesisht në shqetsimet në stomakut dhe të zorës të trash. Sugjerojnë disa kombinimet të thjeshta të cila do të ndihmojnë të evitoni problemet të tretjes dhe ndjesin e fryrjes e barkut. Vaj u liri dhe lëmkimoni është një përgjerje efektive që do ju ndihmojnë në kundrë këtyre problemeve. Një recetë ekonomike me efektet të menjërshme këshilohet të mos shtoni shumë limon në mënyrë që të evitoni aciditetin e stomakut. Për bërësi që duen janë 5 ml pra një luk gjedhe me lënk limoni dhe 15 ml vaj u dhiri. Pregatitja bëhet në këtë mënyrë. Përzjeni bashkë të dy përbërësi dhe i kombinoni regullit që shdo mbrëmje për para se të shkoni për të fjetur. Kjo recetë mund të ndihmojë në tretjen e shpejtë të ushqimit duke parandaluar kapstokun dhe përdoret për rreth 15 ditë. Një tjetër recetë efektive kundër problemeve të fryrjes së stomakut është vaji ulliri dhe kos. Megjithëse është një bashkim i pazakont, ka shumë avantazhe për ju. Kosi është një burim i stimulimit të tretjes së ushqimit. Përbërësit që u duen për të recet janë. 250 ml kos, 15 ml vaj u liri. Pregatitja bëhet në këtë mënyrë, shtoni vajnë të kosi dhe konsumoni të trejrë në ditë me stomakun bosh, pra para ushqimit. Kjo recetë do ju ndihmojnë të ndiheni më të lehte dhe më pak të fryrë. Vaj u dhiri dhe banane Banania është ashtë pasur me kalium që ndihmojnë në sistemin tretës, nëse e përgjeni me vaj do të stimuloni lëvizje naturale të sistemi tretës duke parandaluar fryrjen, përbërsi që u duhe në të recetë janë një banane, 15 ml vaj u liri. Pas i siguroni për bërësit, me pregatitje e recetës. Pris një banane në feta të hola dhe e shtypni. Si pas dëshirës, hidhni një një kafe vaj u dhe pas i të keni përfituar një mas kompakte e konsumoni. Një titër mënyrë është vaj u me kafe. Kë kombinimi pas akon dhe ju ndihmoj në stimulimin e muskujve të zorve. Për bërësit që u duen janë 205 ml kafe të nëzhehtë dhe 125 ml vaj u liri. Përzini kafen me vajin dhe e pini qdo mëngjes për 15 dit në muaj. Adoptojë këtë recet në regjimin të uaj të përdit për të parandaluar probleme me tretjen dhe për të zgjidhur probleme të fryrje së stomaku të uaj. Vëmëndje, informacione në këtë video ka në përqëllim që të plotësojnë të mos të në këshilat nga mjeku ju uaj, ose ofru e se i kujdesit të uaj shëndetsohë, dhe nuk ka në përqëllim që të mbuloj në të gjitha përdorimet të mundshme, masat para pra këndërve primet ose efektet e tyre negative në shëndetin të uaj. Pas i dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe të shpërndanit atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqët e